Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në radio-televizionin publik të Kosovës. Vendimin e kuvendit komunal të Mitrovicës për hapjen e urës së ibrit e ka përkrahur sonte qeveria Kosovës. Në një përgjigje me shkrim për RTK-n, qeveria tekson se paragrafi i par i nenit 35 të kushtetutës garanton lëvizjen e lirë të qytetarëve në Republikën e Kosovës në çdo vend banim. Çfarë do pengese në lirinë e lëvizjes cënon këtë të drejtë themelore, prandaj edhe vendimi për heqjen e pengesave të tilla është veprim i drejtë dhe i duhur, thuhet në përgjigje. Ndryshe, emisari special i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak, duke folur për këtë vendim, ka theksuar se s'është koha për ta hapur urën e ibrit. Për takimin e 2 majit në Bruxelles, kryeministri Albin Kurti ka biseduar me krye diplomatin grek Nikos Dendias. Në ditën e dytë të pjesëmarrjes në forumin ekonomik në Delfi, Kurti e falenderoi ministrin e jashtëm grek për përkrahjen e vazhdueshme ndaj Kosovës në proceset integruese. Gjatë takimit, ndërtjerash, u diskutua edhe për zhvillimet e fundit në vend, rezultatet dhe rëndësinë e mbajtjes së zgjedhjeve në 4 komunat veriore të Kosovës e për nevojën e zbatimit të flotë, pavonesa dhe të pakushtëzuar të marrëveshjes me Serbinë dhe për pritjet e takimit të radhës të nivelit të lartë në Bruxelles. Menjëherë pas festës së 1 majit, kryeministri Kurti e presidenti Vučić do të takohen sërish në Bruxelles. Deklarata për të zhdukurit sipas Bashkimit Evropian do të jetë pikë e parë në këtë takim, derisa pikë e dytë do të jetë drafti i asociacionit. Këtë takim po e shohin të vështirë njohësit e çështjeve politike sipas të cilëve. Tani më Kosova e Serbia po hyn në fazën e fundit të dialogut disa vjeçar. Pas ohrit, Brukseli do të mbledh në takim 2 maj kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin serb Aleksandar Vučić në kuadër të dialogut për normalizim të marrëdhënieve. Për këtë Bashkimi Evropian ka publikuar agjendën sipas të cilës palët pritet ta miratojnë deklaratën për personat e zhdukur si pikë të parë të rendit të ditës, e cila do të pasohet nga prezantimi dhe diskutimi mbi draft statutin e parë të asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Këtë takim e shojnë të vështirë njohësit e çështjeve politike si pas të cilve, tani me Kosova e Serbia po hynë në fazën e fundit të dialogut disa vjeqar. Ta jo që është e qartë, muajt në vim do t'jenë muajt vendimtar për përfundimin e shtendërtimin ndërkëmtar të Kosovës, i cili pas shpalljes e pavarësis në vitin 2008 po përfundon tash me vendosjen e autonomisë asimetrike me elementet të autonomisë teritoriale për komunitetin sërb të Kosovës. Ndërko Artan Muagjiri thot se zhvillimet e fundit në vend do të kenë dikim në takimin e 2 majit. Takimi 2 majit do të jetë shumë i vështirë, shumë i rëndë, sepse pozicionet janë diametrisht të kundërta dhe ndërko ka ndodhë shumë gjarje të rëndësishme që me siguri do të kenë dikimin e vetë edhe në atmosferën e ati takimi. Mirë po, ajo që ka është më rëndësishme, pra çështja e asociacionit, me siguri se do të kemi hapa konstruktiv për para, sepse nuk mendoj që asë mbarësia ndërkombëtare, po asë Kosova dhe Serbia nuk do të lejojnë aq lehtë të humbet progresi arritur në ohër. Më 18 shkurt, Kurti e Vučić u takua në ohër me ndërmjetësimin e përfaqësuesve të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku nënshkruan aneksin e zbatimit të marrëveshjes drejt normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi. RTK ka tentuar të marrë më shumë informata nga qeveria Kosovës për takimin e 2 majit, por që nuk është përgjigjur. Kryesuesi i Komisionit Qeveritar për Personat e Zhdukur, Andin Hoti, thot se deklarata për personat e zhdukur me forcë në luftën e fundit në Kosovë nuk do të ndryshohet, ndërsa familjare përfaqësues të personave të pagjetur shprehen skeptik se Serbia do të pajtohet për miratimin e saj, por edhe nëse bën një gjë të tillë, nuk besojnë se do të jetësohet nga shteti serb. As një marrëveshje me Polën serbe pas bordin e fatit të personave të zhdukur. Deklarata për personat e zhdukur me forcë në luftën e fundit në Kosovë pas dy ditësh do të jetë pjesë e tavolinës së diskutimeve mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti e presidentit serb Aleksandar Vučić. Vetë se këtë radhë pritet që deklarata të miratohet.
Mirë po familjare përfacues të pagjeturve shprehen skeptik se Serbia do të pajtohet për arritjen e kësaj marrëveshjeje. Kryesuesi i Komisionit Qeveritar për Persona të Zhdukur, Andin Hoti, thot se deklarata që do t'u prezantohet palëve nuk do të ketë ndryshime. Ai shprehet se implementimi i saj është shumë i rëndësishëm. Çka ka qenë me rëndësinë atë ku problem fakt për neve është edhe për Serbinë ka qenë termi Persona të Zhdukur me forcë, termi cili mbetet në deklaratë. Vitin e kaluar në gusht, moment fundit Vučići është tërhek. Dhe tash nuk është që presim diçka më të mirë nga Vučići, po unë besoj që me trysninë e bashkësisë ndërkombëtare dhe tu e pas parasysh edhe aneksin edhe marrëveshjen e Ohrit dhe Brukselit, ai nuk ka çare pa aprovu. Ndërsa, kryetari i shoqatës zëri i prindërve Bajram Çerkini është prirur skeptik sa i përket arritjes së një marrëveshjeje, e po ashtu edhe implementimit të saj. Ai po ashtu ka kërkuar që pjesë e takimeve në Bruxelles të jenë edhe familjarët e të pagjeturve. Shumë pak pres, për shkak se nuk janë gjonat të definume. Kërkesa e jonë ka qenë që në tjetë çështja e personave të pagjetur jashtë politikës dhe temë e veçantë për personat të pagjetur. Si pas kryetarit të këshillit koordinues për të zhdukurit dhe krimet e luftës, Ahmed Grajqevci, Bashkimi Evropian duhet i bëjë më shumë trysni Serbis në këtë drejtim. Ne jemi skeptik se asë një herë nuk ju ka përmbojt marrëveshje, asë shlajt nuk do t'i përmbojt. Deri tash, Bashkimi Evropian e ka përgdhelur Serbin. Tash e tutje e ka obligim që të bënd presion për të zborët fati i personat të zhdukur në Kosovë të kindapuar dhunshëm. 24 vjet pas luftës vazhdon të mos dihet gjë, për fatin e mbi 1600 personave të zhdukur me forcë. Dogana e Kosovës ka arritur të grumbullojë 442 milion euro të hyra vetëm gjatë 4 muajve të parë të këtij viti. Njohës të ekonomisë thonë se rritja të hyrave ka qenë e pritshme për shkak të inflacionit, mirë po ankohon se derisa në shtetet evropiane çmimet po shënojnë rënje, në Kosovë mbesin të lartë. Rreth 8% janë të hyrat e doganës së Kosovës në krahasim me 4 mujorin e parë të vitit të kaluar. Mirë po, derisa importi ka shënuar rritje, eksporti madhrave ka shënuar rënje gjatë këtyre muajve. Ne jemi rreth 8% më shumë se viti i kaluar, por ka progres të theksuar. Mund t'ju them që vitin e kaluar në të njëjtën periudhë kemi pasur 409 milion euro të grumbulluar për buxhetin e Kosovës, derisa gjatë këtij viti ne kemi 442 milion të grumbulluar për buxhetin e Kosovës, që me të vërtetë është një lajm shumë i mirë për të gjithë nivelet buxhetore të Kosovës. Njohës të ekonomisë thonë se rritja të hyrave ka qenë e prishme për shkak të inflacionit. Mirë po, si pas tyre, derisa në shtetet evropiane çmimet po shënojnë rënje, në Kosovë janë ngritur. Hyra buxhetore është prit që t'jenë më të mëdha, e njëjta është edhe me një rritje të eksportit, por definitivisht sfidat e Kosovës janë të shumta. Shumë artikuj ka pas çmime shumë më të lartë se sa në vendet e perëndimit, se jo vetëm në Kosovë e dihet mirë fillet që jemi ekonomi 80% që varet nga importi, prodhimi i mbrëmshëm është shumë i vogël. Si pas Agjensisë së Statistikave të Kosovës, eksporti gjatë muajit mars të këti viti ka shënuar rënje për 7.7%, krahasuar me muajin e njëjtë të vitit të kaluar. Ndërsa, importi ka shënuar rritje për 3%, krahasuar me marsin e 2022-ës. Ndërko, Ministri i Financave Kuran Murati ka publikuar disa të dhëna për bizneset të reja të regjistruara në 3 muajt e partë të këti viti. Si pas ti, ekonomia e vendit po vazhdon zgjerimin pavarësisht krizave globale. Në 3 mujorin e parë, Murati thotë se janë regjistruar mbi 3.000 bizneset të reja që si pas ti paraqet shifrën më të lartë të regjistruar ndonjëherë. Lajm tjetër i mirë është që në sektorin e prodhimit janë hapur 353 bizneset të reja, gjë që e bën sektorin e dytë me njëherë pas tregtis, ka shkruar Ministri Murati në Facebook.
Në kuadër të pjesëmarrjes në panairin e teknologjisë ushtarake Teknofest në Stamboll, ministri i Mbrojtjes Armend Mehaj ka takuar ministrin e Mbrojtjes të Republikës së Turqisë Hulusi Akar. Në takim është diskutuar për bashkëpunimin mes dy vendeve, bashkëpunim ky që do të thellohet edhe më tej, pasi që është duke u punuar në nënshkrimin e marrëveshjes SOFA për shkëmbim të personelit dhe marrëveshjes në fushën ushtarake të trajnimeve, teknikës dhe shkencës, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Mbrojtjes. Turqia mbetet partneri i Kosovës në zhvillimin dhe forcimin e ushtrisë ton, ka thënë ministri Mehaj. Ministri turk ka shprehur falënderimin dhe mirënjohjen për ndihmën që Kosova i ka ofruar Turqisë pas Termetit. Gjithashtu, ministri Mehaj ka zhvilluar takim të përbashkët me ministrin e industrive strategjike të Ukrainës, atë të Azerbejxhanit, si dhe ministrin e mbrojtjes së Burkina Fasos. Në panajirin e librit në Leipzig të Gjermanisë, sot janë bajtur tre ngjarje promovuese të autorëve nga Kosova, përderisa në mesin e 13 autorëve nga shtetet evropiane. Shkrimtari Agapoloni është nderuar me çmimin Special Mention në një ceremoni solemne të ndarjes së çmimit për letërsi nga Bashkimi Evropian. Ndjekim në vazhdim deklaratën e Agapolonit. Qëllimi i këti çmimi është të promovoj letërsit e ndryshme të Evropës dhe të integroj ato në hartën evropian. Pa që të gjenë një komunikim masiv në përmjet veprave, në përmjet vlerave. Po, mendoj se ishte kurreshtja e tyre që e futi në garë këtë libër, edhe sado që letërsia dhe artin në përgjithësi nuk e ka të domosdoshme këtë pjesën kompetitive, këtë pjesën garuse, është një pjesë që i shton famë, i shton popularitet veprave, akteve artistike dhe mendoj se u bën një punë mirë këtu. Vazhdoj me një lajm nga sporti. Boksierve të Kosovës u është pamundësuar sërish pjesëmarrja në kampionat botror ka bërë të ditur Federata e Boksit e Kosovës. Me një majnë në Tashkent të Uzbekistani do të nisë kampionati botror i boksit në të cilin është parapar të marë pjesë dhe kombëtarja Kosovës në boks. Mirë po, pavarësisht përgatitjeve, paraqitjes në kohë të ekipit, procedurave me vizë të kryera në muajin mars dhe premtimeve se do të pajisemi me vizë, një gjë të tillë nuk ka ndodhur e as që pritet të ndodhë, edhe pse nuk ka as refuzim e as arsyetim nga organizatori, thuhet ndër të tjera në njoftimin e federatës. Luftimet në Sudan hynë në javën e tretë me sulme ajrore e zjarë të fort pavarësisht armpushimit të ri. Ndërkohë në Port Sudan në lindje të vendit, po evakuohen qytetarët e huaj. Pavarësisht presionit ndërkombëtar për të ruajtur armpushimin e fundit 72 orësh të Sudanit, kjo nuk është respektuar ku në shumë pjesë të Khartumit janë raportuar sulme. Miliona njerëz kanë mbetur të bllokuar në kryeqytet ku ka mungesë ushqimi, uji dhe karburanti. Dhuna raportohet gjithashtu të ketë qenë veçanërisht e madhe në një qytet afër Darfurit në perëndim të Sudanit, ku milicit raportohet se kanë plaçkitur dhe djegur tregje. Luftimet filluan 2 javë më parë dhe u shkaktuan nga një luftë ashpër për pushtet midis fraksioneve ushtarake sudaneze. Një nga generalet ndërluftues Hemeti i tha BBC-së të premten se trupat e tij po bombardoheshin pamërshishëm dhe ai nuk do të negocionte derisa luftimet janë duke u zhvilluar. Ndërkohë afati i dhënë nga qeveria e mbretërisë së bashkuar për britanikët për t'u evakuar përmes aeroplaneve nga Khartum ka kaluar, por një zyrë diplomatike është ngritur në Port Sudan që gjendet në lindje të vendit. Rreth 2000 njerëz kanë bërritur në qytetin bregdetar të Arabisë Saudite pasi u evakuan me skenave kaotike nga Port Sudan. Më parë, një anije ushtarake kineze me afro 500 shtetas kinez dhe pakistanez bëri gjithashtu kalimin 12 orësh detar. Njerëz nga më shumë se 70 vende tani raportohet se kanë arritur në Jeddah nga Port Sudan. Shumica pritet të fluturojnë në shtëpi përmes fluturimeve charter të rregulluara nga qeveritë e tyre brenda ditëve të ardhshme.
Ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura, shikues të nderuar. Ne ju falenderojmë për vëmendje dhe miru pafshim në edicionin e radhës.